mos humbim kohë, kupton. Nuk e di jemi në linjë, me mbrëma. Po bëjmë këtë bisedë si gjithmonë, si zakonisht me dashurin tonë Petro Prodhani. E ndryshova formulimin, Petro. Tani tema e bisedës, Petro, siç e kemi lajmëruar, sot është diaspora shqiptare. Meqense në ditët e fundit u zhvilluai një lloj teatri, për mua një teatr shumë i shëmtuar, një spektakël për të çorditur njerëzit në Tiranë që quhen samitet të diasporës. Ky ishte samiti i 4 i diasporës, i cili shoqërohet me një propagandë, po me një konfuzion që nuk kuptohet pse bëhet, kujt i shërben kjo që bëhet, ky lloj spektakli, edhe çfarë kuptojnë, sepse këta përveç konfuzionit unë nuk shoh që sqarojnë ndonjë gjë. Dhe kjo shoqërohet pastaj me propagandën e këtyre specialistëve të mediave, të tipit Kreshnik Spahiut, apo të ndonjë tjetër, apo të këtyre në për televizione, Grida Dume, Blendi Fevziu, këta specialistët janë panelistët, se kanë dalë ato panelistët tani aty të televizioneve, kanë dalë ca emra të rinj, moderatorët që moderojnë këta, domethënë ato bisedat tona duhen moderuar tani dhe këta janë ata moderatorët, ekspertë e sigurisë, analistët, gjithë ky grup tani maestrish që neve duhet të dëgjojmë, Petro, dhe duhet të rokasim bravo, sa pregatitur, sa mirë i thonë gjërat ata. Kështu që Petro, pa e zgjatur hyrjen, se nuk duhet të zgjatim, do bisedojmë në mënyrë të lirë, ashtu siç e mendojmë neve, natyrisht, siç e kuptojmë, aq sa dim, t'ja u themi njerëzve në mënyrën sa më të qartë, në mënyrën sa më të thjeshtë, Petro, që ta kuptojnë pak njerëzit, atë që mendojmë ne, natyrisht. Atë që mendojmë ne, pak të njerëzit ta kuptojnë, pastaj pavarësisht si e vlerësojnë. Nuk ka rëndësia. Pra e parë diaspora në kuptimin, në 3 kuptimet kryesore, do thoshë unë, para në rrafshin juridik. Domethënë sepse nëse ne nuk e shohim në rrafshin juridik, në planin juridik, një koncept, ai për mua nuk ka vlerë fare, sepse ne flasim për një raport të drejtë dhe detyrimi, domethënë plani juridik ta kuptojnë njerëzit, juridik është një drejtë dhe detyrim e ligjshme, e garantuar me ligj, ose që të obligon ose që të favorizon. Me ligj, që ti të mbash lidhjet me vendin tënd, kesh një detyrim, kesh një drejt, pra që të konsiderohesh diaspor, sepse ndryshe humbet kuptimi. Pra në planin juridik unë shoh të parin këtë, edhe pastaj natyrisht në planin gjuhësor dhe në planin kulturor. Por nëse këto do t'i shkëpusim planin gjuhësor dhe planin kulturor, do ta shkëpusim nga plani juridik. Kjo do të ishte thjesht pasaj një kuriozitet, nuk kishte pse të bëjmë mbledhje diaspora, sepse një mbledhje diaspore ka më shumë kuptim politik se sa kuptim për të mbajtur gjallë kulturën apo gjuhën. Kryesorja është një aktivitet në radhë parë politik, sepse është organizuar pastaj direkt nga qeveria, direkt nga kryeministri, ku merr pjesë vetëm një parti, Partia Socialiste, s'merr pjesë fare partia tjetër. Pra është një aktivitet vërtet politik. Pra, se po unë do isha dakord, do ta kishim bërë fare këtë video, sikur ta diskutonim thjesht në planin kulturor dhe gjuhësor. Ata që flasin shqip, kanë zakone shqiptare, dhe i mësojmë për kulturë, por pa i futur në atë interesin politik, pra që të shkojnë një kryeministër, do hapim shkolla shqipe, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, vendosi të vëj para në dispozicion. Pra këtu hyn kuptimi juridik. Më thënë, që për mua është më i rëndësishmi se sa kjo tjetër. Kjo tjetër është vullneti gjithë secilit për ta zgjeroj ato diturit e tij, të mbaj gjallë gjuhën, të mbaj kulturën, zakonet. Kjo është një e lidhur me ndjenjën që njerëzit kanë me përgjegjësitë morale, por jo domethënë për përgjegjësinë kuptimin përpara ligjit.
Petro. Tani, na sqaro pak çfarë është kjo dinastia thash. Diaspora. Diaspora, se po e quajmë dinastia, po erdhi si padashi, po faktikisht dinastit fusi faktikisht aty. Erdhi padashi, po erdhi tamam. Diaspora, tani diaspora, emigracioni, janë emigrantë pra njerëzit e diasporës, apo janë ata njerëzit që nuk di se çfarë janë, po janë ata që ju digjet zemra për Shqipërinë dhe që lënë pasurinë për të bërë Shqipërinë, se kështu na thotë gjithmonë ata, një ditë nuk i zi dëgjoj pa një ëndër dhe thanë do shkrit pasurinë për të bërë Shqipërinë. Vazhdo Petra, fjala për ty. Diaspora vjen nga një tokë fjalësh grek që do të thotë ata që janë të shpërndarë me fjalë. Nën kupton njerëzit që janë larguar nga vendi i tyre. Koncepti i diasporës bie plotësisht dakord me ty që fillon nga statusi legal. Pra nuk mund të ketë një diasporë të vërtetë, nëse shumica e anëtarëve të diasporës janë emigrantë të paligjshëm. Dhe diasporat e suksesshme kudo në botë nuk janë përdorur për propagandë politike, por janë përdorur për qëllime tjera. Për shembull, unë mund të flas për diasporën greke, e cila është një diasporë prezente prej afërsisht 180 vjetësh në Amerikë dhe në Kanada. Unë kam ndjekur shumë mirë aktivitetin e diasporës greke në Kanada dhe mund të them se nga Ballkani diaspora greke është ajo më e suksesshme në Kanada. Ku është suksesi i saj? Suksesi i diasporës greke është bërë se ata kanë bërë pjesë e sistemit politik ekonomik të Kanadas dhe nëpërmjet këtij funksioni ata ndihmojnë vendin e tyre mbrapa. Pra, nuk mjafton të thuash që unë jam shqiptar, grek, bullgar e tjera dhe mësoj dhe gjuhën dhe jam patriot i mirë. Kjo nuk ka ndonjë funksion dhe ndonjë rezultat pozitiv. Është thjesht propagandë. Pra, historikisht me sa kam ndjekur unë, shqiptarët asnjëherë nuk kanë krijuar ndonjë diasporë të vërtetë. Dhe është një diçka tjetër, një diçka problematike që me konceptin diasporë shqiptarët nuk kuptojnë vetëm ata që kanë shkuar në Amerikë. Pra nëse ata kanë shkuar në Amerikë dhe janë bërë, si të thuash, janë grupuar për një qëllim të caktuar, ajo quhet diasporë. Ata nuk kanë konsideruar asnjëherë si diasporë shqiptarët të themi në perandorinë otomane, që për mendimin tim ishte diaspora më e organizuar dhe më rezultative në historinë e Shqipërisë, para krijimit të Shqipërisë, kuptohet, dhe ata mund ta quaj diasporë të vërtetë. Kishim diasporën e shqiptarëve në perandorinë otomane, të themi trash në Turqi, kishim diasporën shqiptare në Egjipt, që ishte përsëri e rëndësishme, kishte diasporë në Rumani, kishte diasporë në Bullgari, kishte diasporë në Greqi, kishte diasporë në Itali, kishte diasporë në Vjenë, në Austro-Hungari, kishte diçka në Belgjik dhe mbas gjithë këtyre organizimeve filloi pak e nga pak të organizohet një lloj diaspore në Amerikën e Veriut, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, ne nuk mund të bëjmë fjalë për një diasporë të organizuar, sepse nëse ne futemi në dokumenta dhe në arkivat e FBI, të FBI-s, të cilat e ndoqën me vëmendje kryesisht periudhën 1917-1918 të diasporës shqiptare në Amerikë, të kryesuar nga Noli dhe Faik Konica, aty duket shumë qartë që nuk ishin fare të bënë me një diasporë, secili përpiqeshte që të bënte ndonjë lek ose të shkonte mbas interesit të tij. Për shembull, Fanoli ishte një agent i austro-hungarezëve, po ashtu Faik Konica. Pra kemi të bëjmë me një diasporë shumë të shpërndarë, antarët e cilës luftonin dhe eliminonin njëri tjetrin. Deri në vitet 1920 ekzistonte një lloj diaspore në Amerikë, por nga që pjesëtar të kësaj diasporës shqiptare u ingranuan
veprime të dhunshme në një ose dy vrasje politike. Policia ose zbulimi amerikan ushtroi presion mbi ata dhe pak nga pak diaspora shqiptare në Amerikë u shojt. Unë nuk shikoj ndonjë diasporë rezultative sot, nuk pash as në Kanada, nuk pash as në Amerikë. Në qoftë se diasporë quhet festimi për vitëri apo për ndonjë festë kombëtare, varet nga ata persona që e mendojnë kështu ekzistencën e diasporës. Mbase në Itali gjërat janë më ndryshe sepse komuniteti shqiptar në Itali është më i madh dhe shumë më afër vendit, mbase është më i organizuar. Këtu në Greqi unë nuk shikoj ndonjë lloj organizimi rezultativ, pak o gjë. Këtë radhë personat që përfaqësojnë diasporën shqiptare në Selanik nuk pranuan të merrnin pjesë në atë konferencën e diasporës që ju përmendët më përpara, e treta apo e katra. Këtu nuk morën pjesë sepse e konsideruan këta që jetojnë shqiptarë që janë organizuar në Selanik, e konsideruan si një shfaqje teatrale politike dhe nuk morën pjesë. Nuk e di çfarë ndodh në Itali, Vladimir. Dëgjoj Petra, se unë po bëj një skic këtu, sepse jam përpjekur ta studioj pak më shumë anën juridike Po, të statusit të diasporës. po, Se ta anën kulturore dhe gjuhësore. Ana kulturore dhe gjuhësore janë tjetër, duan t'i ndajnë të dyja dhe anën juridike. po. Pse duhet ta ndaj? Sepse nëse shtetin, se ne flasim për diasporë shqiptare, e lidhur kjo me Shqipërinë. Më thonë, ku bijtë e Shqipërisë, 28.000 km2, janë larguar në përbot, por mendojnë gjithmonë e kanë mendjen tek Shqipëria. Më thonë, kështu futet. Tani, sepse e kam parë materiale, ti Petra, kam parë materiale pafund këto ditë, për të kuptuar, për ta sqaruar në kokën time, ç'është kuptimi i diasporës, si është stabilizuar në gjithë botën, sepse është stabilizuar kudo një lloj. Në Francë, në Itali, në Angli, në Amerikë, në Kanada, kudo statusi është i diasporës ka të njëjtin nga pikpamja juridike, pastaj nga pikpamja kulturore dhe gjuhësore këtu abuzohet dhe spekulohet mbi ndjenja të çdo gjë. Atëherë, do të përpiqem ta shpjegoj sa më thjesht. Kam bërë një skic fare të vogël, do ta tregoj. Që po e bëja tani. Po. Tani, cila është data e krijimit të shtetit shqiptar? Pyetja e parë. Sepse ne flasim për diasporë që është e lidhur gjithmonë me shtetin, që u bë ky shtet i vogël, i madh, ku i diun, ky shtet duhet krijohej, është i lidhur me kanë ka kuptim diasporë që s'është krijuar shtet. Shteti shqiptar kur e ka datën e themelimit, marrë 28 nëntor 1912, sepse këtë japin zyrtarisht, apo jo? Jo, nuk mund të bëhet fjalë për shtet shqiptar përpara vitit 1922. 21 fillon. Por shiko tani, ligjërisht krijimin e shtetit shqiptar ka nga pikpamja se po flasim për nga ana juridike gjithmonë. Këta si datë të themelimit të shtetit shqiptar ta marrin 28 nëntorin 1912. E ka pranuar Princ Vidi kur ka ardhur në Shqipëri 28 nëntorin 1912 si të rezulton. Jo, Princ gjë në vitin 1913 ne nuk kemi patur shtet shqiptar. Atëherë cila është data, se ne akoma s'dim datën e krijimit të shtetit. Kupton, kjo është një gjë më e madhe edhe kjo. Kur është krijuar Shqipëria, kur është krijuar shteti shqiptar, si datë, që ka filluar që në gjatë ditë ti quhesh qytetar shqiptar. Për mendimin tim, ky është mendimi im, për ta. Është ardhes prezidit. Është konferencës ambasadorëve atë që cakton kufit. Princ Vidi nuk ka kufi. Princ Vidi nuk i Principata e Princ Vidit nuk ishte kufin të përcaktuar. Pra, derisa shtetet rreth e rrotull, derisa bota, domethënë organizuar të njohë kufit përfundimtar nuk ka shtet. Megjithatë, Petra, për të shpjeguar video, sepse unë dua të këmbgul te kjo, sepse për mua kjo është gjë më e rëndësishme. Po. Unë po çaktoj si datë 28 nëntor 1912. Ka pak rëndësi, e kupton. 28 nëntor 1912.
Atëherë, u krijua shteti shqiptar, 28 nëntor 1912, me ato kritikat u kriju keq, u kriju mirë, kujtun domethënë pavarësisht ajo, u kriju ky shtet dhe u bën letrat e para për të regjistruar popullin si shtetas shqiptar. Cittadinanza, sepse ne lidhemi me fjalën diaspora, nuk ka kuptim për cittadinanza. Domethënë ti je cittadin, je shtetas i një vendi. Je shtetas shqiptar. Ke shtetësinë shqiptare. Tani, atëherë, kush ishin qytetarët shqiptarë, po i themi 28 nëntor 1912, pyetja e parë duhet bërë, ishin ata që kishin jetuar aty, që rezultonin tek regjistrat. Regjistrat atë kohë ishin sipas vilajeteve të Perëndimit Otoman etj, por që kishin qëndruar në atë 28.000 km², kishin bërë jetën aty gjithë kohën dhe konsideroheshin sipas ndarjes që bërë Turqia, sepse të njëjtën gjë ka Italia ka pasur me mbretërinë, se kështu e kanë bërë ata. Ti i përkisje kësaj një mbretërisë Napoli, ti i përkisje mbretërisë Gjenovës apo të Venecias. Dhe mbi bazën e bashkimit të mbretërive u kriju shteti Italia, u bë unifikimi. Por ama kur caktuan qytetarët, u tha, ku e ke qenë ti në mbretërinë e Napolit, po, dhe i tham e bën shtetas italian. E njëjta gjë në Shqipëri, ku ke qenë ti në vilajetin e Shkodrës, vilajetin e Manastirit, apo të Kosovës së Ngiliash. Në këto vilajete që u kriju Shqipëria, ke qenë tu të shnojmë jetë shtetas i shqiptar. Dakor deri këtu Petra. Tani, pra ata që ishin aty, që kishin bërë jetën aty në kuptimin kishin ekzistuar aty, janë shtetas shqiptar. Marrim tani ata që nuk janë, që nuk kanë qenë efektivisht kur është bërë shteti shqiptar. Po marrim shembullin e një shqiptari, pra gjithmonë 28.000 km², vetëm ai ka drejtën tjetër, vetëm ai që është aty te 28.000 km², ai ti diçka ikur nga Bukureshti dhe ka ikur direkt në Amerikë dhe është kthyer në Bukuresht dhe ka bërë një shëtitje në Shqipëri, ai s'ka lidhje fare. Ai nuk ka lidhje me diasporën, nuk ka lidhje se ngatrojnë këta gjëra. Më thonë unë të kam bërë një skic këtu. Në që ti të bësh pjesë në diaspora, duhet që të nisesh nga bërthama e këtij vendi që ti po pretendon që ta shpëtosh. Po si je nisur që këtu ti nuk je pjesë e diasporës, sepse që ti jesh në diasporë, o do të jesh shtetas i Shqipërisë, o do të kesh të drejtën e shtetësisë, të cilën mund ta marrësh. Nëse ti s'ke të drejtën e shtetësisë, Petra, për ius sangue, për gjakun, ti nuk mund pretendosh që je i diasporës, janë është propaganda, se janë llafet. Atë ti do që të bëhesh kolonizator, që të marrësh pasaporta, të abuzosh, ti e dirama që e bën pasaportën sigurisht një letër kështu, pa ligj. A ka ligj kjo bërja shtetësisë në Shqipëri? Kush ta jep ty pasaportën në Kanada, ty se erdhi një kryetar bashkie dhe të shëngoj dorën ty, meqense të shëngoj dorën dhe fitove ti si kryeminist dhe për jap pasaportë, për jap shtetas. Si pa ka kjo shtetësi? Shtetësia ka ligjet. Pra Petra, më falë se dua ta shpjegoj pak, do ta shpjegoj. Niset një shqiptar që nga Shqipëria dhe shkon në Amerikë, okay? Por duhet niset nga Shqipëria. Gjithmonë, pra këtu Shqipëria ka bërë pjesë në një vilajet, ka qenë i regjistruar, ka qenë shteta sipas mënyrës otomane, ndarjes administrative që bënte otoman. Shkon në Amerikë. Kur shkon në Amerikë, po themi që ai ka vdekur në 27 nëntor 1912, një ditë përpara shpalljes së pavarësisë. Ka vdekur. Momenti që ai vdes, sipas ligjeve, Petra, sipas rregullit nga ana juridike, që kanë vendosur gjithë bota, i referojnë kësaj, Petra, e kanë studiuar të juristë, kujtun e kanë përcaktuar shumë mirë. Kush ka vdekur 27 nëntor 1912, ai e ka humbur, ai ka vdekur në vërtet, por po themi që ai vdiq në 27, por e trashëgon fëmia. Fëmia nuk e trashëgon dot, sepse kur ka vdekur ky 27, ky ka qenë shtetas shqiptar në vërtet. Ky që ka ikur që kthej. Ky nuk është më shtetas shqiptar sepse ka vdekur dhe shteti nuk ekziston. Nëse ka vdekur 27 nëntor, Petra, po. Fëmia i tij nuk ka të drejtën të bëhet shtet, sepse nuk transmetohet shtetësia, nuk transmetohet gjaku në kuptimin e
juridik, jo në kuptimin propagandistik. Jo në kuptimin biologjik e tjerë. Më thënë, fëmia i këtia, nëse ky ka vdekur 27 nëntor dhe shteti është bërë 28 nëntor, fëmia i këtij që vdiq nuk është një lloj si një emigrant i Bangladeshit. Konsiderohet krejt një lloj, nuk konsiderohet se flet shqiptë dhe do të favorizojmë të japim pasaportën shqiptare, bëjmë shtetin shqiptar. Në qoftë se ai ka vdekur në 29 nëntor, një ditë mbrapa ose ditën e pavarësisë, dhe ka vdekur atëherë fëmia e tij më mbrapa e ka të drejtën që të jetë shtetas, sepse ky mund të jetë gjyshi, mund të jetë stërgjyshi, mund të jetë stërgjyshi, kupton, por duhet që ai të ketë njëri o babai, o gjyshi, o stërgjyshi, kanë ekzistuar datat e tyre, mos kemë vdekur përpara ekzistencës së shtetit shqiptar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme vetë. Atëherë, kalojmë ky është abuzimi, spekulimi nga ana juridik. Atëherë unë bëj pyetjen, sa shqiptar e plotësojnë këtë kusht? Ato na infrashri e kujtojnë që ai ishi aty ka shkruajtur poezi, shumë mirë kanë bërë ka shkruajtur, s'po thotë deri gjë. Ose këta panoli e tjera. Ata nuk kanë pa drejtën e shtetësisë shqiptare. Petra. Ata nuk quhen as diaspora në kuptimin juridik. Ata kanë abuzuar, ata kanë qenë agent të dikujt perëndimi do bëjmë neve se ne na vëmë për gjaku. Mirë, po kjo është një lloj. Pse e balanciu? Kjo është një lloj si një fëmijë që të largohet nga shtëpia aty, e bën lanet babën, bën lanet nënën, nuk do me i pa me sy dhe kujtohet tani mbas, jo ai, po kujtohet nipi, kujtohet stërnipi, thot, ai gjyshi im ka qenë këtu dhe unë du baktin, du të hapuk tek ti tani këtu se një lloj është, jo, prit. A ka qenë tek shtëpia ime i stërgjyshi, po mirë ka qenë ty dhe do bësh një lloj peme, një lloj zinxhiri të gjithë krijosh zinxhirin që të transmetohet shtetësia. Unë them, nëse ndiqet ky rregull që se kemi shpikur unë, nuk e kam shpikur unë, Petra, unë e kam studiuar dhe kam studiuar mirë. Ai palaçoja, se si përdoren fjalë banale faktikisht, po fjalë shufylse, Kreshnik Spaju, që është një manipulator, që vetëm ka spekuluar për të fshehur dhe ai ato çfarë ka bërë me se ka qenë kryetar i Këshillit të Drejtësisë dhe drejtësia ka qenë shumë e korruptuar, shumë problem, për të fshehur atë me qoja patriotizmin, ai thotë çdo shqiptar ku do në botë duhet marrë pasaportën shqiptare. Jo, Petra, unë them sa e plotësojnë këtë kriter që unë e thash me një shembull thjesht, sa shqiptarë e plotësojnë, sa e plotësojnë në Maqedoni, sa e plotësojnë në Mallzi, sa e plotësojnë në Kosovë, pse duhet të bëjnë në Tiranë ata dhe të bëjnë summitin e diasporës në Tiranë? Ata nuk janë shqiptarë, Petra. Në kuptimin juridik nuk janë shqiptarë, siç po ta sqaroj këtu. Domethënë, është një përqindje shumë e vogël e shqiptarëve, jo në Amerikë, po dhe në Kosovë, të cilët stërgjyshi tyre, ka ikur, po themi stërgjyshi apo gjyshi apo babai, ka dalë nga trojet shqiptare, pra ka ikur nga Shqipëria dhe ka emigruar, sepse që thjesht diaspora do të kesh emigruar, ka emigruar në Prishtinë dhe ka qenë i gjallë njëri prej këtyre, pra ka qenë i gjallë, ai që ka ikur, jo ai që ka lindur fëmijë, ka qenë i gjallë 29 nëntor 1912, pastaj ai po ka drejt. Po sa janë të tillë? Po thuj se fare. Emigracioni që ka nga Shqipëria, emigracioni nga Shqipëria në Kosovë, drejt veriut. Po thuj se s'ka patur fare, Petro. Unë mund të ketë patur në kohën e Turqisë përpara fare. Po unë them që të plotësoj këtë kushtin që thash unë, kushtin tuaj, kushtin juridik, nuk ka fare Petra, se emigracioni ka qenë i kundërt, nga Kosova do të vinë Durrës, do të vinë Vlorë. Shqiptarë nuk shohim ne që kanë të dëshirë të shkojnë të jetojnë në Prishtinë, sepse e kanë provuar dhe në futën në burg atje. Kështu që nuk besoj se është kjo dëshirë. Kështu që kjo është abuzim, kjo mbledhje, sepse kjo thuhet diasporë për njerëzit miliona e vetëm diasporë që është sot, që është e sigurt, janë emigrantët Petra, janë mund ti e tjerë pa emigrant që se kanë lënë shtetësinë. Sepse Gjermania dhe sa jep nuk ka lejon dy shtetësinë, nuk e di Kanadaja ta lejon dy shtetësinë? Dhe atë lejon shumë në shtetësi, nuk ka regla. Gjermania jep që nuk e lejon, dhe çdo shqiptar që ka lënë pasaportën, që ka dorëzuar atë shtetësinë shqiptare, ai s'mund të thotë më unë jam diasporë dhe më vëm gjaku e dirsa ajo zemra për Shqipërinë. Jo, se ti e ke ndërprer të drejtën për të qenë shtetas i Shqipërisë. Ti edhe fëmia jote e tjerë më mbrapa, që nuk quhen më, domethënë,
diaspora shqiptare që lidhur me shtetësinë shqiptare, o do të jesh shtetës aktualisht, o do të kesh të drejtën që ta marrë shtetësinë sipas ligjit ius sangue, të gjakut. Por ligji i gjakut është ky që sqarova me pak fjalë, të cilin e plotësoj shumë pak. Sipas kësaj, gjithë rilindasit që kemi patur ne kanë qenë klandestin, Petra. Nuk kanë qenë legal, kanë qenë ilegal. Kanë qenë të paguar nga qarqe të ndryshme për të bërë mishmashin që kanë bërë, kanë shkruar bukur, nuk diskutohet sepse kanë qenë përgatitur nga ana profesionale, nga ana për të manipuluar, por janë të gjithë manipulatorë sepse nga pikpamja juridike janë bërë kryeministra, janë bërë ministra, kur ata s'kan patur drejt të jenë shtetas të Shqipërisë. Unë e mbylla pravën kulturore të foltisa duash. Shumë interesante, plotësisht dakord. Faleminderit. Zot në presprapa, sipas llogarit e HBO-n, Petro, kjo ashtu quhet edhe diasporë jemi, ne që jemi emigrantët, patjetër, sepse neve kemi bërë shkolla në Shqipëri etj. Ne ne jemi diaspora e vërtet në këtë kuptim. Po ta quajmë diasporë veten tonë që neve duam që ta kthejmë kokën nga Shqipëria që jo thjesht të ikim, por të na dhëmë, si thoj, zemra. Pse atë vend ta marrë mafia, ta marrë të katrandiset në këtë mënyrë dhe ne të quhemi të huaj. Kur ne jemi shqiptarët e vërtet, ti më quan shqiptarët vërtet Fanolin. Më quan Fajkonicën, ata s'diet ku kanë lindur e ku kanë jetuar. E këta tjerët. E më quan atë kryetarin e Bashkisë New Yorkut. Ma quan atë shqiptarët vërtet. Kupton ti se çfarë po bëjnë këta? Kjo është tradhtia, Petra, tradhtia vërtet. Kurse kjo pjesa që thonë këta diaspora, kjo po thuj se ekziston fare sipas mendimit tim, kuptimin juridik. Ata duan të abuzojnë dhe duan që na përzën ne që jemi të vërtetët, që jemi shqiptarët, na përzën edhe të na zvendësojnë me ilegalët, siç e kanë bërë shtetin fillim, se e kanë bërë me ilegalët. Më fal, stop. Vazhdo. Po shumë e qartë dhe faleminderit për ndarjen midis diasporës ligjore dhe diasporës, po e them, kulturoro-nacionaliste. Plotësisht dakord, ligji është ligj dhe ndjenjat nuk janë pjesë e ligjit, me fjalë. Dhe unë për të mbështetur mendimin tim. Do të them një gjë tjetër, atëherë këta abuzojnë kaq shumë me padijen e njerëzve, me padijen, sa mendo shteti shqiptar, qeveria shqiptare financon në mënyrë abuzive, financon shkolla shqipe në Kalabri. Për ta shqiptarizuar ata aty, kur ata nuk janë shqiptar. E kupton, në kuptim që thash unë. Si ka mundësi ti përdor tani buxhetin e shteti, nga taktat që fundin ne i kontribuojmë se çojmë parat që këtej. Në Shqipëri kur shkojmë ne çojmë euro, çojmë dollar. Dollarët e min ti i çon për jo shqiptarët. Në kuptimin juridik. Domethënë ti po i vjedh parat e mia dhe po ja çon njeriu që nuk i takon. Petro. Dhe na ngre këtë sigurisht patriotizëm ky. Domethënë duke më vjedhur mua aty shqiptarit vërtet, ja e patia që s'ka lidhje fare me Shqipërinë, dhe e quan atë shqiptar vërtet për të ngulur mua. Domethënë mua më vjedh, ata i quan shtetit shqiptar vërtet, ata arbreshin. Vazhdo. Dua të shfaq një diçka të vogël këtu. Dua ta ndaj në ekran. E kam fjalën me që përmendëm këtu Fajkonicën edhe Fanolin, plotësisht dakord, Fajkonica ligjërisht asnjëherë nuk ka qenë shqiptar, dhe kur u bë shqiptar, hoqi dorë me kërkesën në parlament që mos bëhesh shqiptar. Domethënë hoqi dorën nga shtetësia shqiptare. Dhe dokumentin e kam këtu, e dua ta tregoj. E shikoni, Vladimir? Jo. Po dilte në fillim, por nuk... Ja ta përpiqem edhe një herë. Po herë tjetër. Ja ta...
E shikoni Vladimir? Po tani doli. Po. Aha. Tu kemi Shumë mirë, Fajkonica. Po. Kemi Fajkonicën, i cili në datën 30 janar të vitit 1924 ka hequr dorën nga shtetësia shqiptare dhe është bërë amerikan me fjalë. Ai thotë që ka lindur në Konicë, në Epir, në Turqi, në 15 prill të vitit 1876. Banon në Boston, ka dhe adresën e shtëpisë kur në hotel në fakt jetonte. Ka shkuar në Amerikë që nga Napoli, Italisë, ka dhe emrin e vaporit, dhe thotë që me sinqeritet unë kam kërkuar që nëpërmjet një kërkese të heq dorë nga shtetësia ose nga detyrimet që kam përkundrejt shtetit shqiptar, dhe në qoftë se kam ndonjë detyrim përkundrejt qeverisë aktuale të Turqisë. Pra ja ku është dhe firma e Fajkonicës. Fajkonica ka hequr dorë nga. Në çfarë date është kjo, Petra? Kjo është në datën 30 janar të vitit 1924. Po. Domethënë Fajkonica ka hequr dorë nga shtetësia shqiptare. Po më mbrapa si u bë atëre që u bë ambasadora ministra çfarë bëi zogut? Nuk ka qenë shqiptar. Domethënë s'ka qenë shtetas shqiptar. Ka qenë shtetas shqiptar. A i shef që lëmë që Petra që kemi neve për të zgjidhur dhe që këta vetëm na ullërin me patriotizme, me falsitete. Dhe se çfarë është, kemi në planin juridik, në planin e të drejtës, në planin e detyrimeve dhe të drejtave që ke në kuptimin e ligjit. Po. Domethënë një që s'është shtetas shqiptar fare ti e cakton, i ambasadori këtu i Shqipërisë. Je ministër. Po, e njëjta gjë është edhe me Nolin. Noli nuk ka qenë asnjëherë shtetas shqiptar. Kam dhe dokumentin e Nolit. Historikisht, as edhe në një moment nuk ka qenë shtetas shqiptar, dhe kur është përçuditur dhe kur u bë, ja ta përpiqem ta gjej për ju, shumë interesante edhe puna e Nolit. Aha. Një sekundë. Ka një problem sot sistem. Nuk e gjen dot, kam këtu, e kam. E shikoni, Vladimir? E shikoni? Jo. Akoma. E gjë dhe Petra të lumt që gjen këto gjëra konkrete, ta flasim vetëm me llafe, propagandë, demagogji, edhe thonë ka arkiva, ka Vatikani, thonë, ka Stambolli, ka kështu, ka ashtu, por domethënë nuk na i paraqesin dokumentat asnjëherë. Dërsa ti edhe herë tjera me fjalë ke dhënë prova mbi bazën atyre që flet. Po. Për të mbështetur ato që thua. Nuk e di, sistemi ka një. Nëse është e ngjashme me atë të Fajkonicës, Po, është shumë e ngjashme me atë të Fajkonicës. E çfarë thotë Petra? E ka dhënë dhe ky pastaj ka lënë shtetësinë shqiptare, e ka dorëzuar. Nuk e di pse nuk ndaj dot, është përçuditur. Sistemi që përdorim ka një problem sot, ja dhe e fundit eri që po përpiqem të ndaj. S'ka gjë, nëse nuk mundesh spjegoje
paraqitur. Ja, po del, bravo. Aha. Kemi fan Stilian Noli këtu, Po, e deklaron veten bishop, e deklaron i racës shqiptare, por nacionalitetin e ka gjerman dhe turk. Ka lindur në Ibrik Tepe në Turqi, pra nuk ka të bëj fare, domethënë nuk ka patur as edhe një herë shtetësinë shqiptare. Po, pra. Abuziv, ta quhen abuziv, Petra. Ta quhen abuziv, që vinë tani këtu dhe thonë unë jam shqiptar. Kur nuk je. Po thotë ta flas shqip dhe thotë jam shqiptar. Po thotë gjë fare. Po. Tani është për çuditur se Fanoli kishte mbajtur poste shumë të larta, ishte qenë edhe kryeministër i vendit, ministri i jashtëm, përfaqësuesi i Shqipërisë në shumë organizata. Këtë kërkesë për marrjen e shqetësisë amerikane ka bërë në datën 8 prill të vitit 1936. Pra, 12 vjet më vonë se që ishte kryeministër i Shqipërisë. Është për çuditur, me fjalë, ka plot raste të tilla që kanë hequr dorë, për shembull Dakot, Qiriazët, të gjithë këta që mbahen si patriotë, të gjithë e kanë hequr shtetësinë shqiptare. Kush e ka patur, me fjalë? Pra bie shumë dakord me atë që ligjërisht e dorëzuan pastaj. Sepse nuk e djercitë në Petra. Ti je në Kanada, neve këtu për të marrë shtetësinë italiane, do të djercitë, do rrish 20 vjet, do pagush taksa, do kesh detyrime, etj. Kush ta jep shtetësinë kështu kaq shpejt? Që ajo bëhet një cop letër ajo kështu, ku e firmosim në shtetësia ka detyrime në kuptimin të vazhdueshme, nuk ka po shkruajë një libër tani me gjithë se shkruaj një libër të bukur, edhe nëpërmjet librit tani bëjmë shtetës. Se nuk ta jep njeri, Petra. Po. Ktu për shkak ka raste të marrë shtetësisë italiane, por japin për merita të veçanta. Për meritat e veçanta janë kur ti bën një akt heroik, shpëton jetë turist këtu dhe ke shpëtuar jetën e italianëve etj. Po në këtë kuptim, jo merita se ke shkruajtur libra. Nuk se ja këto i mirë Hollywoodit të tillë do të bëjmë shtetas italiane. Nuk ekziston. Kjo është interesante dhe në lidhje me aktivitetin e këtyre të ashtu quajtur o të vetë deklaruar përfaqësues të diasporës shqiptare në Amerikë. Siç e përmendëm përpara, janë shumë interesante ato dosjet e FBI-s mbi aktivitetin e këtyre personave. Fanoli ishte një agent i grekëve dhe më vonë i Austro-Hungarisë. Ai fare rastësisht shpëtoi nga arrestimi, edhe mbase kur u kuptua që do të arrestonin, ai u largua nga Amerika. Bashkë me Fajkonicën ata paguheshin nga gjermanët dhe nga austriakët. Janë të dokumentuara këto fakte me fjalë. Dhe ata e ngritën pushtet, do me thënë e ngritën në nivelin që të përfaqësonte, si të thuash, po e quaj diasporën shqiptare ose grupimin shqiptar në Amerikë, e nxitën grekët, ata ishin që stimuluan Fanolin që të shkonte dhe të takonte në vitin 1917 presidentin amerikan. Pra, ata bënin shumë lojra më shumë individuale dhe karrieriste, me fjalë. Askush nuk mund ta mohojë nivelin e tyre të lartë intelektual. Ata ishin njerëz të përgatitur, njohës gjuhësh, me një botë të madhe, si të thuash, individuale. Është aftësi profesionale. Aftësi individuale e personit. Po, kjo nuk mund të dallohet. Kryesisht Noli, kurse Fajkonica, po të lexojmë dokumentat, askush nuk e dëshironte. Ata ishte një karrierist dhe agresiv, person shumë agresiv dhe nuk e dëshironin ata, si të thuash, emigrantët në Amerikë pranë tyre, sepse i gënjente, ju merrte lekat dhe nuk ju bënte punën, me fjalë. Nuk shkruante artikuj, nuk bënte atë që kërkonin ata. Por është dhe një diçka shumë interesante, Parashevi Qiriazi dhe motra e saj ishin agjentë kryesor të
zbulimit amerikan, dhe ata ishin që ja përkthenin policisë amerikane, zbulimit amerikan, dokumentat e Nolit dhe shqiptarëve të tjerë nga shqip në anglisht, dhe po të lexojmë ato dokumenta, është të vjen domethënë çudi se si këta që pamit parë dukeshin si patrioti kur punonin për të mirën e vendit që valla e deshin aq shumë, ata spiononin njëri tjetrin, njëri në mëngjes, tjetrin pas dite. Është shumë interesant, dosjet janë aty, kushdo mund t'i hap, t'i lexoj. Megjithatë, nuk ndryshojnë shumë nga ajo që thoni ju, domethënë. Mendoj dhe i bënim në publicitet se parashivi Qirazit, që duhet i bëjmë një statuj të madhe, një monument kësaj, sepse kjo është ajo kryesorja, patriotja, tjera. Çdo gjë mbrapsht, çdo gjë mbrapsht. Nëse do me të marrë një të vërtet, duhet t'i rrotullosh komplet gjërat dhe të arrish. E njëjta gjë do të ndodhë 100 vjet nga sot me politikanët që janë të suksesshëm sot. E do zonat e ishte Edi Rama, ishte i madh, ishte ashtu, ishte kështu, tjetri. Kështu është, domethënë padia këto krijon eronj dhe idhuj të rinj. Kjo është padia dhe njerëzit nuk duan ta kuptojnë dhe ta studiojnë dhe të ndryshojnë qëndrim dhe mendim. Kjo është, si të thuash, e dukshme tash. Mua nuk më bën përshtypje, prandaj përthashi që diaspora në Stamboll ishte diaspora më e organizuar, e thash në kuptimin se ata përpoqen që të mbanin sa më shumë, ose diaspora me kërkesa më të mëdha, ata përpoqen të mbanin sa më shumë toka nga ish vilajetet otomane, ti përshtateshin, ti kryesh një shtet sa më i madh në shtrirje territoriale. Në këtë këndvështrim e thash diasporë me një fjalë. Pavarësisht ata ishin funksionar të perandorisë otomane, ata u përpoqën. Me fjalë ka disa, jo vetëm në anën, si të thuash, territoriale, në anën e shtrirjes territoriale, me fjalë, por edhe me të tjera, me alfabetin. Ka shumë gjëra që janë thënë së mbrapi në historinë e Shqipërisë. Ndërsa edhe një herë unë e theksoj, unë shikoj në dokumentat që janë në arkivat të ndryshme, në arkivat e Londrës, në arkivat amerikane, në arkivat e Lidhjes së Kombeve, është për çuditur me fjalë që për shembull vllefrit që ishin në Rumani, ata kërkonin të drejta për minoritetin e tyre ose për grupin e tyre. Ata që ishin në Bullgari kërkonin që në zonat e Korçës dhe në zonat e Shtekës të krijohej një minoritet me të drejta të mëdha bullgar. Pra, shpeshherë ata bënin punën për të marrë një pagesë ose një privilegj. Dhe kjo ishte, dhe Shqipëria ishte në plan të dytë. Plani i parë ishte mirëqenia e tyre ekonomike. Dhe Fanoli, Fajkonica, shumë të tjerë, Mihal Turtulli, të gjithë u bën multimilionerë për një kohë shumë të shkurtër, me fjalë. Gazetat e kohës tregojnë që Fanoli kur u largua bashkë me qeverinë, mori 150.000 moneta floriri, domethënë janë të dokumentuara ato. Nuk i mori vetëm zogën, nuk morën vetëm të tjerë, morën edhe këta, po. Historia i seleksionon, me fjalë, njërin e bën të mirë. Përdorën tha ti Petra si çiflik Shqipërinë, si një tokë pa njerëz, tokë e askujt, dhe kanë ngritur këtë të patriotizmit tyre për të arritur atë këtë, thot shumë mirë Virgilio Avato, me cilin unë njifem këtu, që ai sqaron shumë mirë të realitetin arbresh i cili transformohet sot qëllimisht nga elitat shqiptare kosovare, dhe ai gjë interesante që thot për Jeronim Deradën. Jeronim Deradën që në momentin që pa që po kërciste perandoria otomane, ja vuri sytë Shqipërisë që ta bënte çiflik pronë të tim personale. Dhe filloi të shkruaj ato këngët e Milosao, se kujtun e filloi ato dinte, sepse ata din të shkruajnë, por me ato ta manipulojnë njerëzit ata, me ato shkrimet, me këngët e Milosao, se tani ti merresh pas këngëve e Milosao, ai ka filluar, ai ka shtrirë dominimin e tij imperialist, dhe ti në fund fare detyrohesh të marrësh rrugën e bosë dhe dikish largohesh. Dhe shkaku
Petra, që shqiptarët largohen dhe sot në kësaj dite, është pikërisht puna e bërë keq prej këtyre që si ishin shqiptarë, por që deklaroheshin sikur ishin shqiptarë, që nga Jeronim Derada e tjerë, që këta vini për qëllime kolonialiste, po të themi, o në shërbim të imperializmit të madh, ose në shërbim të interesave të tyre individuale, familjare, të klanit të tyre, të dinastisë të tyre. Po, plotësisht dakord, do me thënë, bëhet një lojë shumë e çuditshme me fjalë me të qenuri shqiptar, do me thënë, ai që bie dakord me Skënderbeun është shqiptar, ai që bie dakord me Nën Terezën është shqiptar, ai që bën shenjën e Shqiponjës me Pëllemba, ai është patriot i madh. Nuk vlerësohet një person i zakonshëm, një punëtor, një punëtore, një familje që mban fëmijët, edukon, i rit, i bën qytetar të ndershëm, kudo që vjen, paguajnë taksat, nuk e din perat jashtë, zbatojnë ligjet, që nga mënyra se si qarkullojnë në automjete. Do me thënë, gjërat minimale ose tullat bazike që ndërtojnë në shtetin janë shumë herë më të rëndësishme se ajo propaganda, ajo piktura, ajo boja e edhur mbi këto gjë. Domethënë bën shumë përshtypje, domethënë në Shqipëri nuk vlerësohet të hapet thuhet, ore, ky person mori kaq leka, kontribui kaq leka, ndërtoi një shkollë, ndërtoi një spital, bëri një diçka, ndihmoi një njerëz në nevojë. Nuk shikoi diçka të tillë, por unë shikoj skandale, zjarre, ofendime, sharje, e më thej tash, do me thënë roli i qytetarit të thjesht, ati njeriu të vogël që është shumica në një shoqëri, neglizhohet dhe mbytet në këto përafrime që vinë nga shekujt e kaluar, me fjalë. Ai mirë është ai që është patriot. Patriotizmi ndryshon, do me thënë, një herë patriot ishte ai që ishte, të themi, me turkun, patriot ishte që ishte me grekun, patriot ishte ai që ishte me italianin, pastaj me rusin, pastaj me kinezin, pastaj me gjermanin, patriot më së fundi është ky që është me amerikanin. Dhe po të shikojmë, janë disa kategori njerëzish, disa pinjoll familjesh që vazhdimisht, po të kthehesh mbrapa në kohë për 200 vjet e fundit, ata mbeten gjithmonë patriot. Patriot tamam si në filmi Kapedani, që i thotë Beqo, e thotë ati tjetri, thotë që ti gjithmonë ke qenë patriot, ke luftuar me këta, kur të onë vetëm 6 muajt e fundit, thotë me Gjerman. Do me thënë, kështu po bëhen, e kështu është bërë në fakt. Patriotizmi tek presidenti i Republikës Bajram Bega, kur mbajti fjalimin, ndoqja me kujdes, atë kanë ndjekur më shumë, që ai duhet të jetë një person që si thuaj bashkon të gjithë njerëzit, që është simboli i unifikimit si figurë. Dhe filloi foli për diasporën, ata që kanë bërë karrierë në sport, për futbollin, për muzikën, për teatrin, ku ju bëdë gjërat për tek universitetet, ndërsa nuk tha një fjalë që thot miliona shqiptarë, të cilët janë shkencëtarë të vërtetë në kuptimin që kur ikën nga Shqipëria nuk dinin të bënin asgjë, Petra, por unë jam habitur këtu në Romë, shqiptar që s'ka ditur asgjë, por që bënte këto mozaikët në ndërtim. Dhe shqiptarët kanë dhënë sektorin e ndërtimit kryesisht. Kanë ndërtuar pallate, kanë ardhur në atë punën e tyre të përditshme, ata janë punëtorë natyrisht. Ky fare, sikur se ekziston fare kjo mas, që kjo mas është 95% më tepër. Po. Nuk sikur se ekziston hiç. Dhe bën tani çfarë samiti po bën ti? Atyre mashtruesve. Samitin me mashtruesve po bën, atyre intrigantëve. Ti s'po bën samitin e njerëzve që punojnë. Atyre që dinë të mashtrojnë njerëzit, që dinë të bëjnë ato call centeret, dinë të bëjnë ato, thonë futi parat këtu, ti se do i shtosh, dhe ka bërë sukses në ato trading online-et, edhe është bërë i fuqishëm, i rëndësishëm me biznesin financiar, duke mashtruar njerëzit ai. Dhe ai është figura që neve duhet na shpëtojë, neve prej këtyre jemi djegur. Ne duhet i mbajmë sa më larg, të afrojmë Tiranë, po këta i afrojnë qëllimisht Tiranave. Ja ky është ai samiti që kanë bërë këta. Samiti njerëzve tamam që jo vetëm që nuk e duan absolutisht Shqipërinë në kuptimin që ta duan për interesin e shqiptarëve, por duan ta shkatërrojnë fare. Gjithë ata që janë ndërtuar aty, qëllimi i tyre
duhet që të bëjnë karrierë për ta shkatëruar që të konsolidojnë ato pozicionet e tyre familjare, personale. E kuptoj. Dua ta mbyll këtu edhe një herë, dua me një përsëritje të vogël. Them se diaspora më e suksesshme është ajo që është e suksesshme në vendin që jeton dhe punon, pavarësisht origjinës së saj. Domethënë, nëse në Amerikë ka një diasporë të fuqishme italiane, apo në Kanada, ku e njoh mirë, ata janë bërë pjesë e fuqishme e vendit, ekonomisë, politikës aty ku jetojnë. Dhe nëse ata duan të ndihmojnë në vendin mbrapa, e ndihmojnë nëpërmjet mekanizmave të shtetit ku ata janë bërë pjesë. Nuk mundet kush që të vejë pa bërë pjesë, për shembull, e jetës politike ekonomike ushtarake në Amerikë apo në çdo vend të botës të vijë të thotë shikoj unë jam patriot. Jo, ai duhet ta detyrojë ose duhet ta bëjë qëndrimin e tij të qartë në aty ku jeton, ku punon, ku paguan taksa, në mënyrë që të ndihmojë atë që do ose të ndjek politika që ai mendon që janë të vlefshme për vendin ka është origjinetja. Unë kështu e kuptoj atë, si të thuash, diasporën moderne të kohës tonë. Përndryshe kështu me parulla, me këngë, me veshje, me qeleshe, këto janë, nuk e di unë, po këto më shumë për estradë se sa për. Mirë, Petra. Petra, e mbyllim atë si thua. E mbyllim, flasim një ditë tjetër. Okej, vazhdojmë përsëri se është temë interesante. Falenderojmë gjithë njerëzit, natën e mirë gjithë dhe natën e mirë dhe bashkë. Natën e mirë. Mirupafshim.